Fakt. Të thuash se e di ti, e di unë se çfarë po bëj, nuk është fakt. Që u afrove, kur afrove me Valbonën, që të thash prap, që po të thoja, Danja, ça je duke bërë, the, mos kujto ti se unë nuk e di se çfarë po bëj, unë e di shumë mirë çfarë po bëj. Kështu që, o, Danja, të gjitha këto, të gjitha këto, unë t'i kam, t'i kam toleruar, dhe t'i kam, nuk t'i kam zbuluar, e kupton, thjesht të kam mbajt lojën tënde, kaq, ishte e gjitha. Po ta kam që paska bërë dhe ma paska Po pra, jo lojë e fshehtë që ke bërë ti. Ke bërë lojë të fshehtë, o Danja, lojë të fshehtë. Sikur ne këtu bëjmë çfarë do lloj gjërash po. Për ty, jo me jo, zemra. Jo, për mua. Ule, jo ule, ule i çik ti, jo unë se unë jam në rregull. Ule i çik perden, se unë jam në rregull. Perden, perden, je me perde, je me kush është perdja? Je ti perdja. Të kësaj gjë që është ku loja. Jo, unë s'jam perde. Po jo pra mos shit një gjë që nuk ekziston. S'ka zënë perdja kurrë. Jam po mos shit një gjë, mos shit një gjë që nuk është. S'kam e kupton që mos shit një gjë që nuk është. Sepse me flet me nënkuptime dhe ato të gjitha kanë kuptim në vetvete. Nënkuptime, unë po të flas me fakte ti më thu nënkuptime. Fakt është edhe për mua kjo gjë. Edhe për mua është fakt që të them që Danja e di se çfarë po bën me Xhibanin, e di unë e di, e di çfarë po bën me Valbonën, e di vetëm mos ki merak. Fakte, nuk janë fakte këto, nuk janë fakte këto, po dhe për Xhibanin Po gënjen, po gënjen dhe po gënjen rëndë. Ti mua më ke thënë duhet thuash që është lojë, se është në interesin e lojës, që ky njeri të kam thënë që duhet thuash, prandaj të kam thënë sepse e dija që është lojë. Prandaj ta thoja që Danja më mirë thuaj që është lojë, sepse ishte lojë.